Haron Brunon, Ana e emisionit të dashuris nis një romans të re. Floriana Gjini dhe Bruno Shemshon dolën çift nga programi, ku sigurisht nuk munguan intervista dhe deklaratat e dashuris, derisa një ditë të bukur vendosën t'i jepni fund. Pas kësaj nuk u pan më bashkë, nuk u dëgjua më kur për ta. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por me sa duket, Ana ka filluar një jetë të re. Ajo ka qenë duke bërë një pyetësor me ndjekësit ku në një video të publikuar me një djalë i cili duket në profil. Të jetë vallë i dashuri i ri, deri më tani nuk kemi asnjë konfirmim gjithsesi. Çudi nuk është, kështu që le të presim. Thank you.